Kjo është dhoma ime. Si s'pe shikni, tash po shkojmë te garderoba, pja u tregoj disa gjana të mijat. Ngjyra e preferuar e dhomës e kuqe, po duket? Po, e kuqja, definitivisht, edhe muri është ashtu i liu pak në kuq me bronz. Për shembull, kjo është një ndër fustanët e mi të preferuar. Në një tregu pak qështu, është në spotin e fundit me Sinanin që e kam aty ullën. Këto janë disa fustane tjere dhe këte e kom pas një emision me Dinin, Darka me Dinin gjithashtu. Pastaj këte në promovimin e albumit tim të dytë, këte në program të vitit 3 TRTK-s. Ky po ashtu me një gjirim të vitit 3 edhe këto janë fustane... Cili është fustani i fejesës na bëj? Po, patjetër, kjo është fustani i fejesës që e kom shfrytzu pastaj edhe në spotin me Sinanin. Po? Mram kom nejt natën e kom palu pak tesha që qërtu kur të kapi një sen këti i qes. Sa ndryshon skena pjetës për dëshmenora, ndodh që duke ble për skenë betet tonë, është paketa përditshme mundësh? Mua dhe ma shumë pëlqen gjanat e përditshme, gjë që ble shumë gjana ma shumë gjanat përditshme, se më pëlqen, do me thonë, edhe këto kom kujdes një zgjedhë dhe kom qef mi ble ma të mira. S'po di qka do një me po, për shembull kjo me këtë kapuqin, më pëlqen shumë, janë shumë të rehatshme për ndryshe. Qështu që? Janë shumë të rehatshme, kom qef ma shumë muni ma thjesht, ma rehat gjatë ditës, për shembull se edhe këto më pëlqen shumë, për shembull që shumë rëngjyra ori. Edhe trenerkat, mu sham i gjetë. A më si ke lon aerobik pa ju? Po, mire ki, po që trenerkat që to i lo gjithmonë se si të këthena prej rrugës gjithmonë i veshi që to si trenerka shtu i kam të shtëpis me që to papuce që i make dhe ri shumë rahat që shtu janë me pjeshta po me ndoj. Pastaj këto janë disa një sen që më ka bo për shtypje shumë kur kom shku në klasën e vllaut tim që shumë qika edhe djem të klasës i kishin pregatit disa shkrime për mu edhe bashkë më kam pëlqyer dhe i kom rruj që to edhe mu do kanë shumë interesante që për shembull këtë që Lënora kanë vizatu mandej më vinë edhe në shpi këto si lloj letra mu shumë më bojnë mundi mirë. Këtu e mora një libër është? Kjo është një libër që kom fillu me lexu, është në gjuhën angleze, është i Nora Roberts, është kjo autorja e librit në fakt. Që ka koincidenca emri Nora dhe Roberti. A ka qenë kjo arsyeja apo ta ka preferuar dikush? Në fakt Roberti t'ja ka dhënë një menaxhere një hoteli në Zvicër, që është shqiptare atje dhe ka thonë e ka harru dikush këtë libër. Nora Roberts, unë kam dëgju për këtë autore, po nuk kam pas mundësi me ble libër të saj se blehen jashtë ma tepër, kështu që Roberti ma ka dhënë mu me lexu dhe kur po kom kohë lexoj ka njëherë, këtu janë sa vath për shembull nëse veç që bëshire. Po, edhe këto normal ma tepër në skeni përdori, këto nuk i pasna këto ku me ditë i po mblon vëthi. Kjo është një e dorës që e përdori shumë edhe e kom shumë për qefi. Është Swarovski, ndryshën e marrë me veti gjithmonë për koncerte, shkëlqen, është bashkë ashtë që shkom qefun e ma bling bling. Si qysh po duk në tërsi. Nëse ke si pasyrë mu duk me dok. Po thua jo për kundra zi që ke qëtë ma trash. Po mirë pasyrja është e domosdoshme, po prapë s'kaloj koqat shumë në përgjirime ma tepër, se normal kime dojnë skene dhe t'vynë për kushtim ma i madh, për ndryshe për çdo ditë nuk marrë shumë kohë këto, regulona në banjo zakonisht bile. Këtu një pasyrë për make-upin, kishe po në banjë i kry, në toalet i kry gjanat, kështu që këto pasyre po më duket veç që kom qitë kështu për zbukurim. Po ashtë këtu disa libra, një bibliotek,
Sa I kushton një rëndësi blerjes librave, apo e keni trashëguar këtë bibliotekë? Këtë bibliotekë, po, edhe pse këto janë disa prej tyne se ka pas hala më shumë, edhe pse shumica janë ka qenë një bibliotekë shumë e madhe, që shumica e librave kanë me të gjyshja, edhe prej normal banesa është mjaft e madhe, po prap nuk po kemi edhe aq vend që më shku me marr ka libra sa krejt dhoma. Po. Kështu që I kemi qëto për momentin. A I ke lexu disa prej tyre? Disa prej tyre. Ka libra të Kur lexon ndryshme. zakonisht? Ka libra të ndryshme që ndoshta edhe prej më të ndryshmeve, të mundshme dhe të gjitha mundesh mi gjetë këtu. Lexoj më tepër kur kam udhëtu, zakonisht premte shtune, s'kemi çka me bo në aeroplan edhe atëherë shfrytëzoj rastin me lexu më shumëti. Në një kënd bomës tënde është edhe piano. Piano, po. A kalon kohë këtu? Shkollë tullt edhe të mesmet muzikës, tulltën kom qenë privat edhe në të mesmen. Tash kaloj kohë kur du më relaksu shumë thjesht, po Diçka për shikus ta mundesh shpejt. Është interesant, diçka një ushtrim, për shembull të parin që e kam mësu, nëse më kujtohet pak isha pas qef me interpretu tashti. Mos po të kritikoj Roberti. Më kritikon ma mirë unë se që të njëhet se orë. Shpejt që të mundes kam nevoj të kem për par Ma thuaj çdo fantasi A quhet kjo dashuri Për Ke shërby Nora sot të ditën. Po bre, e zoja sot, e vyshme. Po. Kalon shumë kohë këtu Nora? Po, fitoren pëlqen këtu zakonisht mëngjes kur qohna dhe bëjnë çaj, ulna këtu dhe bash është për mu relaksu, po normal kur është koha pak më e mirë, tash që ka fillu mu ftov, nuk po dal. Po. Nora, ky qeni afër emrin Niki, apo? Niki, po. Ka kohë që është në shtëpinë tuaj? Është antari? Po, qeni është I nitës fakt, motrës, edhe gati një vit po bohet që është këto në familjen tonë. Është një farë luçkani ka qevish me hongër. Edhe mirë, na ndres atmosferën, ko gja shumë shpe, edhe mirë, edhe na miremi me te, qesim ka njerë edhe jashtë. Po fitore që këto I zgjedha disa fotografi të albumit tim, që zgjedhin disa kur kanë qenë edhe ma e vogël se këto, për shembull kjo është një rëndërto, pastaj kjo, tu 2-3 vjet, këtu ndoshta hala një vjet jo, edhe kjo këtu Nora me flokë shkurta. Ke paramenu me I prej ndër njëra jo? Jo, definitivisht Këtu me këtu me mamin? mamin, edhe këtu 4 vjet që aty dikon, me mamin, po këtu me babin, këtu prafun e vet, këtu me kukull, kam pas durat prej mamit e babit që të kukull sa vet. Kjo është e vitit 4, kur e kemi përfundu, do me thonë, maturën. Faleminderit që keni gjetë kohë këtë dile me ardhë, unë ju falenderoj shumë, na jemi mundu sa ma mirë që sa ma shumë gjana të regojnë për jetën tënë, familjes këtu, rreth gjanave të mija, kështu që ju falenderoj shumë. Faleminderit e vite. Për VIP Si duket erdhe dhe nëna e Norës, zonja Suzana, me kamerë po të presim, na ishim këtu. I ndim shumë mirë me Norën, e dim që keni pas disa kuptime tjera. Po m'vjen mirë mas pari, mirë se keni ardhur në shtëpinë time, s'është e Norës kjo për ndryshe. Edhe është Edhe e Bledit gjithashtu. Ledi, qysh ki kalu sot? Apo më tregon qysh është me pas motrën këngëtare? Është pak si vështirë, Pse? se fëmija po gjithë më shojnë. Këni me arë, pse? Dojnë motrën tënde, kanë pas qef ata me pas motra? Po, Cila këngë e Norës pëlqen ty ma shumë? po e plot. Zonja Suzana, faleminderit shumë, ditën e mirë. Mirë qofshi, faleminderit edhe për juve. Faleminderit. Shihemi. Ma
Ma thuaj s'do fantasi, a quhet kjo dashuri? Për ex ti nuk xheloz